Ndërtimet e viteve të fundit i tkurën hapësirat publike në qytetin e Durrësit, dhe pse një qytet bregdetar, në shumë lagje të qytetit çdo verë vapa ka nisur të ndihet më tepër. Kjo për shkak të densisë së popullsisë. Në kushtet ku në lagjet dhe në rrugët e tyre qytetarët kanë pak alternativa për të kaluar kohën e lirë, qendra e qytetit mbetet zgjidhja e parë. Në sheshin Liria, frekuentimi nis vetëm në orët e para të mbrëmjes, ku freskia e natyrës zbut sado pak prezencën e gurit. Edhe muaj gusht duke se ka rezervuar temperatura të larta, të cilat ndihen gjatë gjithë ditës, duke u zbutur disi në mbrëmje. Vëzhgimi i bërë gjatë mbrëmjes së të dielës tregon se si sheshi është mbushur plot. Afër shatërvanëve apo në shkallaren rreth bashkisë, të gjithë përpiqen që të gjejnë një hapësirë ku mund të freskohen në këtë gusht të nxehtë. Gjatë kësaj jave, vendi hynë do të vazhdojë të ndikohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme, si rezultat i aktivitetit të masave ajrore me origjinë jugore dhe kryesisht të thata me temperatura të larta. Era nga ana tjetër do të fryjë në drejtimin kryesor nga veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1.6 metër për sekondë, ndërsa për gjatë vijës bregdetare e Lugina era fiton shpejtësinë 10 deri në 12 metër për sekondë, shoqëruar me një dallgëzim në det me forcën 1.2 ball.